Rreth një javë më parë, Këshilli Bashkiak Durrës miratoi planin e përgjithshëm vendor. Ndërkaq, dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës, e cila kishte përfaqësuesit e saj në gjykatë publike, i ka adresuar Këshillit Bashkiak disa nga shqetësimet. Sipas këtij institucioni, ndryshimet e ndodhura gjatë 5 viteve të fundit nuk kanë qenë në përputhje me planin e pamiratuar, por janë zhvilluar të veçanta. Por, sipas kryetarit Albanisteri, propozimet e bëra mbi planin e përgjithshëm të Bashkisë Durrës nuk janë marrë parasysh as nga Bashkia dhe as nga Këshilli Bashkiak. Ne kemi qenë pjesë të ftuar nga Bashkia Durrës, pjesë të gjykatës publike. Që është bërë për miratimin dhe diskutimin e planit përgjithshëm vendor të Bashkisë Durrës dhe kemi pasur përfaqësuesit tanë, specialistë të fushës të cilët kanë qenë prezent dhe kanë shprehur mendimet e tyre. Për thënë vërtetën, procedura që është shumë e shpejtë, sepse kjo ishte plani, ka pasur kohë që është diskutuar që në vitin 2015 dhe mendojmë që është nxituar, është bërë pak në mënyrë të nxituar në momentin e ristartimit, po themi të miratimit të planit. Ne kemi bërë disa propozime konkrete, konstruktive, falenderojmë bashkinë dhe ekspertët për bashkëpunim dhe për punën e madhe që është bërë për miratimin e këtij plani, por nuk janë marrë parasysh këto kërkesa që ne kemi bërë. Kjo nuk do të thotë që në një moment të më vonshëm, në procedurat të tjera, të mos merren parasysh propozimet që ne kemi bërë. Ku konsistojnë? Konsistojnë më shumë në aspektin e disa zonave të caktuara, sidomos në zonë industriale, disa fashave të caktuara, të cilat në një mënyrë, sipas gjykimit tonë, pa kuptim, nuk janë përfshirë në klasifikimin si zonë industriale, që të mos hyjmë në detaje shumë teknike, apo disa problematika tjera që ne mendojmë që duhet ishte bërë azhurnimi i situatës së re të krijuar, sepse gjatë periudhës nga 2015 deri në 2021, ndërkohë është zhvilluar qyteti, ka ndryshuar situata dhe ne mendonim që duhet ishte rishikuar totalisht situata me qëllim që plani i ri të mund të merrte parasysh të gjitha kërkesat, qoftë qytetarëve po qoftë edhe të biznesit, sepse mendohet që me planin e ri do të ketë një periudhë 15-20 vjeçare, në të cilat do të përcaktohen rregullat se si do të zhvillohet qyteti, qoftë në aspektin e infrastrukturës, po qoftë edhe në aspektin e zhvillimit ekonomik, ku do ndërtohet, çfarë do të bëhet, kapacitetet edhe përcaktimin e zonave të caktuara. Shpresojmë shumë që Bashkia Durrës të marrë parasysh kërkesat tona dhe të rihap diskutimin për azhurnimin dhe për përmirësimin e këtij plani, i cili ka një bazë, por mendojmë që duhet të përmirësohet. Duke ju referuar fushatës zgjedhore, kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës shpreh se ajo nuk do të ketë ndikim te bizneset, por në të njëjtën kohë kërkon vëmendjen e subjekteve politike në këtë drejtim. Nuk besoj se do të ndikojë, biznesi do të vazhdojë punën e tij në mënyrë të përditshme. Biznesi ka shumë halle dhe shumë problematika të cilat nuk ka kohë, mendoj, qoftë për fushatat dhe qoftë për partitë politike. Ne jemi me veshët hapur, duke parë ofertat politike që secila pal, çdo pal ofron dhe në varësi të kësaj secili individualisht pastaj do të ndërmarrë ato vendimet e veta, por nuk besoj se të ndikojë në pjesën e klimës biznesit. Për krahun e dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albanisteri, përparësi duhet të ketë sektori turistik, i cili po afro, për mbarbajtjen e të cilit ky institucion i është drejtuar me një shkresë zyrtare komitetit të ekspertëve dhe për dieni edhe qeverisë shqiptare me qëllim hartimin e një plani vaksinimi ku të përfshihen kategoritë rrezikuara të biznesit. Do të ishte me vend që mos ta humbi vëmendja, sidomos në aspektin e përgatitjeve për sezonin turistik, sepse sezoni turistik tashmë po afron dhe në kuadër të kësaj për lehtësimin e situatës Covidit dhe të pandemisë ne jemi drejtuar me një kërkesë konkrete komitetit të ekspertëve dhe për dieni të gjitha instancave, Ministrisë së Shëndetësisë, Kryeministrit dhe të gjitha instancave të tjera me qëllim hartimin i plani vaksinimi, ku të përfshihen në kategoritë e rrezikuara të biznesit, siç mund të jenë sektori fason, sektori farmaceutik apo shëndetësor, apo të gjitha shërbimet tjera, të cilat janë personat më të rrezikuar dhe binë në kontakt çdo ditë me njerëz të infektuar.
duhet kuptojmë që Covidi ka shkaktuar goxha problematika për sa i përket situatës ekonomike dhe mbarvajtjes së punës përditshme të biznesit, ka rënë prodhimi për shkak të mungesës së madhe fuqisë punëtore, sepse një pjesë e tyre janë smuren apo kanë familjarë të smurë, karantinohen, po të gjitha këto janë kosto për biznesit, të cilat për fat keq nuk janë rimbursuara nga qeveria. Zoti Isteri, e cilëson një tik sezonin e arshëm turistik për ekonominë e qarkut Durrës, e cila varet gjerësisht nga ky sektor që aktualisht po përballet me një periudhë teje të vështirë. Sezoni i arshëm turistik do të jetë një tik për ekonominë e qarkut Durrës, sepse është zënë një fashë shumë të madhe të aspektit të ekonomik dhe të rëndësisë ekonomike përse për këtë pjesë zhvillimit dhe hyrjes të ardhurave në zhvillimin ekonomik të Durrësit. Prandaj është e rëndësishme që vaksinimi të kryhet në mënyrë masive, ku të përfshihet dhe sektori i turizmit, dhe në mënyrë të tillë që të kemi mundësi të zhvillojmë një sezon turistik të suksesshëm, nuk po themi në ato parametra siç do të ishte pa Covid, por ama të suksesshëm me qëllim që të kemi të ardhura të mjaftueshme për të mund të kapërcyer këtë situatë të masit vështirë.